Edhe pse kanë kaluar më se 23 vjet nga përfundimi i luftës, veriu i Kosovës mbetet ende një territori pa kontrolluar dhe administruar nga Prishtina zyrtare. Gjithçka shfaqet dukshëm në Mitrovic, një qytet i ndarë në dy pjesë, ku ura kryesore mbi lumin i bër, që duhet të bashkonte jugun me veriun e qytetit, nuk mund të kalohet edhe sot nga automjetet. Ajo është gjithmonë nën vëzhgimin e rrep të forcave të këforit. Në veri të Mitrovicës, që prej pas luftës, kontrollin e kanë ato që njihen si struktura paralele serbe. Këto struktura kontrollojnë shëndetësinë, arsimin, kulturën, madje edhe drejtsinë e sigurinë, përmes grupeve të armatosura kriminale. Me kalimin e kohës, një pjesë për të humbur gjurmët janë integruar në sistemin funksional të shtetit të Kosovës, por kjo mbetet vetëm formale, sepse strukturat paralele serbe janë sërish aty, të lidhura e komanduara drejt për drejt nga Beogradi zyrtar. Një rrjet i tërë njerëzish të inkriminuar, të përfshirë në krime lufte e trafiqe të ndryshme, për te i kësaj ure, drejtojnë gjithçka. Por çfarë ndodh për te i kësaj ure në Mitrovic të Veriut? Cili është plani që aplikohet nga autoritetet serbe me kolonizimin e kësaj pjese? Do t'ym në botën e nëndeshme, ato të erët, të ngatruar mes Beogradit zyrtar dhe krimit organizuar serb, por jo vetëm. Do të përpiqemi të sjellim të vërtetën jo thjesht për shqiptarët, por edhe për ndërkombëtarët, që ndoshta nuk e njohin mjaftueshëm, apo heshtin për atë që ndodh në këtë pjesë të Mitrovicës. Po kalojmë në Mitrovic të Veriut. Sot, gjendja e temit duket më e qetë, por përtej fasadës, një rrjet i tërë i rrezikshëm, lidhur me strukturat paralele serbe, vazhdon të funksionojë. Në këto lagje ku sot dallohen masivisht flamurët serb, dikur jetonin disa mijëra shqiptar. Para luftës kanë qenë me shumicë regjistrimi popullsis, me shumicë kanë qenë popullatë shqiptare. 5.000 familje kanë qenë. Vetëm në veri? Vetëm në veri. 5.000 mbi 5.000 familje shqiptare. Përgjatë luftës së Kosovës, Mitrovica u shkrumbua thuajse plotësisht, duke u kthyer në një qytet fantazëm. Mbi 450 civilë u vranë në pak javë. Rreth 7000 dyqane e shtëpi shqiptarësh u rrafshuan. Pas përfundimit të saj, në pjesën veriore u rikthyen vetëm një pjesë e banorëve, shtëpitë e cilëve i kishin shpëtuar djegjes. Ata shpresonin se gjërat do të ndryshonin. Por kështu nuk ndodhi. Në 34 shkurtin e vitit 2000, Mitrovica përjetoi sërish një natmerri. Strukturat paralele serbe, nën petkun e një grupimi të quajtur Rojet e Urës, ekzekutuan 10 civil të pambrojtur shqiptar. Plagosën 25 të tjerë, dhe në 48 orë, detyruan të largohen me dhunë nga Mitrovica Veriore, disa mijëra banor shqiptar. Gjithçka ndodhi në mënyrë të pa precedent, 8 muaj pas përfundimit të luftës, nën syt e këforit francez. Nga ky moment, plani për kolonizimin e Mitrovicës Veriore u shfaq fare hapur, edhe pse fillesat i ka më të hershme, pas vitit 2000, sjellja këtu e banorëve serb nga zona të ndryshme
që zëvendësonin shqiptarët e detyruar të largohen, mori karakter masiv. Veriu ka nisë më kolonizu në stëpë kanë qenë në këtë tërturë. Që nga lufta në Bosnë në Kroaci? Që nga lufta në Bosnë në Kroaci, Kosova e sidomos Veriu ka qenë prej e kolonizimit sërbë. Edhe sot po ndodhe njëjtë a gjo. Êshtë rruga njëjtë, është metoda njëjtë, janë njëjtat forma që zbatojnë nësat, sepse këta janë të mësumë kështë, din me bo këtë punë shumë mirë. Shtëpitë të larguarve, bizneset, madje edhe shkollat, u bën prone banorve serb. E vetmja lagje e zhvilluar plotësisht nga shqiptarët pas luftës, në veri të Mitrovicës, është Suodolli. Ata u vendosën këtu bashkarisht, duke u pamundësuar strukturave paralele serbe, që t'i ushtronin presion për t'u larguar. Në lagjet e tjera, Kroi i Vitakut, Kodra e Minatorve, Shtatë Shtatori, dhe në lagjen e Boshnjakve, jetojnë gjithashtu shqiptarë, por për ta, jeta nuk është as pak e lehtë, për kundrazi. Të kam bo presion, serbët? Po, serbët jardën këtë nda barmenën, edhe ishë këpore vikë, une i thesha këpore që dhe o mikë i thesha heqi. I që o zëtë njëse, këta ma kanë vrav lavë, në tashëm kanë dala në barë, së dhe me një shpiteme, ata vec rrisi, vec këshëshin. Qa të thoshin ata që erdhën? Ha? Qa të thoshin ata që erdhën? Shkimi nuk kimi maru. Ndodhemi në lagjen Kroi i Vitakut, në Mitrovicën Veriore, dhe kjo është shtëpia ku jeton Ali Kadriu, me familjen e ti. Ai u rikthye këtu pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës, në vitin 2008, por për një kohë të gjatë, u pengua të rindërtonte shtëpinë e ti. Disa herë në këto obor, kanë ardhur njerëz të strukturave paralele serbe, të cilët kërcënonin hapur familjen, por Aliu nuk pranoi të largohej, madje, as ta shiste për ballo ofertave të mëdha shtëpinë dhe tokën e tij, që janë të vendosura në një pozitë dominuese në Mitrovicën e Veriut. Vëlla i tij ka qenë piktor i njohur, Kadri Kadriu, i cili në 11 mars 1999 u masakrua nga ushtria dhe paramilitarët serb. Po kam kërësit që s'kanë arë, s'kanë mujtë më arë, që s'kanë mujtë më ndërtu shpijat. Nuk kanë mujtë më ndërtu shpijat, edhe nuk i lanë më ndërtu. Qëtë me dalë, kanë tentu për më arë më ndërtu, po s'i kanë lo. Kush nuk i le? S'i kanë lo serb, s'i kanë lo. Edhe sot? Po dhe sot nuk i lonë, po. Ata vetë ndërtojnë, lipin të leje, qeshin në skomë, sa që shënë. Po ka në frullja ka ta, po unë i këmë thonë publikisht, më krejt arsenonin më shkrije, më krejt pasonin më shkri, që unë nuk ja japi, që kjo është tuk shqiptore, tuk dartonde. Me gjithatë masa dërmuese e banorve shqiptar në këtë lagje, ende nuk kanë mundur të ringren shtëpit e tyre. Edhe sot, 23 vjet pas lufte, ngrehinat e boshta, të papërfunduara, apo të tjera që janë rrafsh me tokën, u takojnë pikërisht shqiptarve. Tentativat për me rindërtu shpinë janë bërë qysh me shlirimin e Kosovës. Edhe kemi fillu me 2016-ën, kemi punu pa asë një problem, nuk kemi pas problem prej fëqinime tonë të afërmë sërbë këto. Mas pasë më ditë, mas e kemi kry punën, dikon 8 orat mëramje, na kanë lajmëru që është diçka të ndodhë në vend punishte. Kemi arë dhe kemi hasë në disa gjemë të ri duke i dëmtu muret e shtëpisë të sa po filluar së rindërtuarit. Gjendur në kushtet e këti kërcënimi fare të hapur,
Betimi bërë një denoncim në rajonin e policisë në Mitrovicën Veriore, duke kërkuar prej tyre që të ndalonin përgjegjësit e këtij sulmi ndaj shtëpisë së tyre të vjetër, që ata po përpiqeshin të ringrinin. Por përkundër denoncimit, asnjë reagim nga forcat e rendit nuk pati dhe situata u përsërit vetëm një ditë më pas. Të nesërmen fillum punën prap. Të nesërmen punum, prap të nesërmen mas dite, ditë e gjysë, prap patëm dëntimeve. Kërkum nga policia të jem prezent këto 24 orë, policia e Veriut, ose stacioni policor i Veriut, na kthej përgjigje që nuk kemi policë të mjaftushëm, se për një pikë statike përdeshin 8 policë. Kemi bërë kërkesë në Prishtinë dhe policia e Prishtinës ose zyra policore e Ministrisë Punëve të Mbrojtshme në Prishtinë nuk na ka përgjegjë. Përballë kërcënimeve të vazhdueshme, Betimi thekson se firma ndërtimore e kontraktuar nga Ministria për Komunitete dhe Kthim në Kosovë u tërhoq dhe nuk pranoi më të vijonte punimet këtu. Shtëpia mbeti kështu siç duket edhe sot, e papërfunduar, dhe nuk është e vetmja. Vetëm në këtë pjesë të vogël të lagjes së krojit të Vitakut janë më se 60 shtëpitë e shqiptarëve, të cilëve nuk u është dhënë ende edhe sot e drejta e rindërtimit, pra nuk kanë mundur të rikthehen në shtëpitë e tyre. Ato kanë mbetur në këtë gjendje, të shkatruara, të rënuara, të mbuluara nga bari, si dëshmitar të një historie që po kërkohet të shuhet. Ndryshe ndodh me banorët serb, të cilët jo vetëm jetojnë këtu, por po sillen edhe të tjerë nga zona të ndryshme. Në ndërkohë që shqiptarët përballen me këtë realitet, në të njëjtën lagje në krojin e Vitakut, me dakordsinë e komunës së Mitrovicës Veriore, që drejtohet nga serbët, pallate të tërë, të paktën 9 të tillë, janë ndërtuar vitet e fundit dhe në të janë strehuar banor serb. Por si funksionon e gjithë kjo skem? Çfarë luhet në botën e nëndhëshme? Cili është roli i strukturave paralele? Si po kryhet kolonizimi i Veriut të Mitrovicës, duke mos lejuar rikthimin e shqiptarëve, por duke sjell këtu banor të rinj serb nga zona të ndryshme të Kosovës, por edhe jashtë saj? Kërkimi nis duke pyetur banor të thjesht në Mitrovicë të Veriut, por nuk do të ndalet vetëm tek ta. Unë hoqë da dojë gjithë Bosnë. Unë i serbi. Një shok i imi kërkon të vinë nga Bosnia për të jetuar këtu. Është serb, është i interesuar të gjejë një banesë, por nuk ka para. A ka ndonjë mundësi të lajmërohet diku për të vendosur në ndonjë banesë këtu? Në komunë të lajmërohet dhe shpejt i japin banesë, brenda muajt. Por çfarë kushtesh duhet që ai të plotësojë? Asgjë. Po ku? Në cilën komunë duhet të lajmërohet? Në tonën, paralelen, atje tek stacioni autobusave, atje lajmërohesh. Në bregun e diellit janë 360 banesa. Edhe nëse nuk e merr në aplikimin e parë, e merr në të dytin. Por siç thash, nuk ka mundësi të paguaj për banesën. Asgjë nuk duhet. Këto banesa janë të ndërtuara nga një fond. Këto nuk duhet paguajnë. Një miku im serb nga Bosnia do të vijë këtu. Cilat janë mundësitë për t'u lajmëruar dhe vendosur? Së pari duhet të lajmërohet këtu, në komunën paralele. Ai është serb? Po, serb. Fillimisht duhet të lajmërohet në komunën tonë, pastaj e merr. Në Treben. Ne. Jo, pa para. Vjen nga shtet tjetër. Imam janë në prijatele. Si mundet një miki imi serb nga Bosnia të vi këtu për të jetuar, por nuk ka para? A i mund të vi poshtë, për shumbull në komunë ose të kuretari, deklaron kërkesën, nëse i ka dokumentat e Bosnjës dhe banesa do të ndajen shpejt. Natyrisht mundet. A ka familje?
Po, ka. Kjo është edhe më mirë. Mundet, mundet. Ka banesa që do të ndahen edhe te kodra e diellit. Por nuk ka para. Nuk ka problem për para. Më e mira të mirave, nëse më dëgjoni mua, është të shkoj përmes Dodik. A keni dëgjuar për Dodik? Është edhe një që quhet Arlov, por edhe përmes Dodik dhe të vit marr banesën dhe të jetojë në Kosovë. Ku janë më ushë të hodë, rëzëmesh? Unë se sabe Arlov. Arlov i mozhi ku Dodik, ali i mozhi për kuartë. Të gjithë pohojnë të njëjtën gjë. Ktu banesat shpërndahen pa para. Mjafton të jesh serb dhe nuk ka rëndësi nëse vjen nga pjesë të tjera të Kosovës apo nga Republika Srpska në Bosnjë. Gjithçka drejtohet nga strukturat paralele, të cilat konkretizojnë planin për kolonizimin e këtyre zonave. Ai tani jeton në Bosnjë dhe do të vijë për të jetuar këtu në Mitrovicë duke marrë një banesë. A mundet? Mundet. Ku mundet? Unë e përfundoj këtë punë. Duhet të paguaj? Asgjë. Vetëm të vijë dhe e kryejmë. Veç pallateve që po ndërtohen masivisht në Mitrovicën Veriore, gjatë kërkimit ton, një ndër vendet që përmendet më shumë si pika ku do të vendosen masivisht kolon të ardhur, është ajo që njihet si Lugina e Diellit. Shpesh mediat në Kosovë e kanë cilësuar si vendin ku më qartë e pastër se kudo dallohet projekti i Beogradit për pjesën Veriore. Rastin më ekstrem të kolonizimit të këtij projekti të aplikuar nga autoritetet serbe kemi vetëm disa qindra metra nga Mitrovica. Pas meje dallohet qyteti Mitrovicës. Por mjafton të spostohemi vetëm pak për të kuptuar se pas shpinës së qytetit, nën Kalanes Veçanit, po ndërtohet një qendër tjetër. Një qendër me shtëpi të reja, me palate, me vila ku do të sillen kolon serb nga zona të tjera. Pra, këtu ky proces, ky projekt është fare i dukshëm dhe pavarësisht se po zbatohet në territorin e një komune tjetër, në territorin e Zveçanit, gjithçka lidhet me dominimin, me këtë ndarje të fortë që kërkohet të imponohet Mitrovicës dhe gjithë Kosovës Veriore. Që prej vitit 2017, kjo qendër ka nisur të ndërtohet me bekimin e Beogradit. Vetë presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić, e ka vizituar gjatë kohës kur ky ishte vetëm një kantier. Vlen për të përmendur fakti se ky kompleks nuk ka një leje ndërtimi. E megjithatë, askush nuk ka gëzuar të pengojë ngritjen e tij dhe të gjithë pallateve të tjerë që po lartësohen nga lagja në lagje në Mitrovicën e Veriut. Gjithçka drejtohet nga strukturat paralele, të cilat i kanë shtrirë zgjatimet kudo në veri. Por për të kuptuar qartazi si funksionon kjo botë e errët, Kamera e Fshehtë e Gjurmë Shqiptare, sikur më parë, do të hyjë në brendësitë të zyrave të drejtuara nga grupet ekstremiste serbe. Diku pranë stacionit të autobusave në Mitrovicën e Veriut, ndodhet komuna paralele serbe, që i mbi vendoset asaj të njohur nga shteti i Kosovës. Ai jeton në Bosnjë dhe do të vijë të jetojë këtu. Prit. Pra, ai jeton në Bosnjë dhe do të zhvendoset këtu. A ka grua dhe fëmijë? Po. Mund të vijë dhe të punojë këtu. Nuk ka nevojë për para. Ai e di kur duhen parat. Vjen komisioni me 3 persona, dhe ti mua privatisht më thua t'i jap 5.000 euro, kështu po. Por për të tjerat, nuk duhen para.
Të gjitha banesat që janë këtu nuk kanë kontrat. Ti mund të jetosh në një banesë 20 vjet, por nuk mund të shesësh. Po në luginën e diellit. Atje nuk dim kur fillon shpërndarja. Me para apo pa para? E gjitha pa para, me konkurs. Edhe më interesante është pjesa tjetër e bisedës. Në komunën paralele bashkëpunëtorit të gjurmë shqiptare, të paraqitur si qytetar serb, i tregohet nga një numër i madh personash që gjenden në njërën nga zyrat e informacionit, se çfarë hapash duhet të ndjek, ku të drejtohet, dhe gjithçka tjetër i nevojitet një serbi të Bosnjës për të vendosur në Kosovë, duke përfituar edhe një banes falas në Mitrovicën e Veriut. Çfarë të bëj tani? Duhet të telefonosh në Rashk. Po pse në Rashk për këtu? Po, kështu duhet. Atje në Rashk të pyesin për këtu? Po, për banim. Këtu nuk ka polici serbe. Ai nuk jeton këtu. Ai duhet vi, ja ku e ke numrin e Rashkës. Fol me ta, tregoj që duam të shkojmë të jetojmë në Mitrovicë të Veriut. Duhet pyetur atje dhe pastaj ata të pyesin ti çfarë do. Sipas bisedës, koordinimi bëhet në Rashk, në Serbi, ju larg kufirit të Kosovës. Nga atje vijnë udhëzimet për strukturat paralele në Mitrovicën e Veriut. Pohimet e tyre dëshmojnë sa e thjeshtë është për një banor serb jo vetëm të vendoset këtu, por edhe të përfitojë banesë falas me të vetmin kusht që të mos ta shesë. Por teksa kjo pjesë e historisë është fare e qartë, po për një banor shqiptar që ka jetuar këtu, sa e vështirë është të rindërtoj shtëpinë e tij, të djegur gjatë periudhës së luftës. Do të zhvendosim kërkimin ton nga komuna paralele, tek ajo zyrtare, që funksionon në kuadër të shtetit të Kosovës, në Mitrovicën e Veriut. Kjo komunë drejtohet nga lista serbe, dhe pjesë të administratës ka edhe shqiptarë. A më një me më përkësyn e kush? Bashkëpunëtori ynë i kërkon njërës prej punojësve shqiptare ta ndihmoj në përkëthimin me zyrtaren serbe. A i kërkon të di për pengesa apo rreziqe të mundshme nëse kërkon të rindërtoj shtëpinë e tij në njërën nga lagjet e Veriut të Mitrovicës. Ky person ka ardhur të informohet për shtëpinë sepse kërkon ta ndërtoj. Ai do të di nëse ka problem nëse bën diçka të tillë. Duhet të shkosh në komunën tjetër. Ato kanë qenë tokat komunës, të gjitha shtëpitë janë në tokë komunë. Më e mira është të shkoj tek komuna tjetër dhe të shikoj tek gjeodeti se çfarë letrash ka. Pse atje? Unë them që duhet të shkoj lartë të pyes tek komuna serbe. Pra bashkëpunëtorit të gjurmë shqiptare, i kërkohet që të shkoj në komunën paralele. Pavarësisht pyetjes së punonjësës shqiptare, se përse ai duhet të kërkoj lejen tek një strukturë ilegale, zyrtarja serbe është e prerë. Ço po thot? Jo, kjo po thot më së miri është me shku në komunën serbe, se po thot që ato pjetë shumica në kontrolën e komunës. E si është me pjetë në komunën serbe, në komunën paralele, a? Zyrtarja serbe e komunës së Mitrovicës së Veriut, diku pyet në telefon, flet për rastin, por nuk jep sqarime. Të gjithë të bëjnë të kuptosh se sigurinë, mbështetjen e gjithçka tjetër mund ta marrësh vetëm tek strukturat paralele. Në Mitrovicën Veriore nuk mund të orientohesh pa një shoqërues që e njeh mirë zonën. Në pjesën më të dukshme të saj, dallohen shtatorët e Car Lazarit dhe konsulit rus Gregori Stepanovich Sherbin. Ky i fundit i vrarë në 1903-shin nga një patriot shqiptar i quajtur Ibrahim Haliti, pas të cilit qëndronte vet Isa Boletini. Në tashmë po shkojmë drejt lagjes Kodra e Minatorëve për të vizituar shkollën e fëmijëve shqiptar. Ajo është djegur disa herë dhe sot ka përfunduar në disa kontenier, si e vetmja mundësi që i është dhënë 17 vogulushve shqiptar
të mësojnë në gjuhën shqipe. Pa, shkolla ka dy klasa kontejner edhe dy klasa barak druri, mirë po tash janë renovuara dhe nuk shifen që janë, kupton? Teksa shkolla përrethohet gjithnjë më shumë nga pallatet e ndërtimet e reja, autoritetet e komunës së Mitrovicës së Veriut nuk japin leje për ngritjen e një shkolle të denjë për fëmijët shqiptar. Dikur, numri i tyre ishte aq i madh sa të mbushnin një tjetër shkollë, prej së cilës u detyruan të largohen nga autoritetet serbe në vitin 1991. Shkollës së vjetër të shqiptarve, që quhej Aziz Sulejmani, ju ndryshua emri, duke ju vendosur Zveti Sava, për të arritur në ditë të sotme, ku 23 vjet pas përfundimit të luftës, fëmijët shqiptar të kësaj lagje mësojnë në këto kushte. Jemi drejtuar me shkresa, ordarti drejtohemi zyrtarëve në pjesën veriore, mirë por deri tash nuk s'ka pas ndonjë rezultat. Po çfarë përgjigje merrni? Përgjigjet kanë qenë as me gojë as me shkrim, por ne konsiderojmë se është çështje politike dhe po të fillohet do të na ndërpresin punën. Ju vetë e keni shpinë ku këtu? Po, unë kam banesën kam pas këtu në fakt. Këtu shifet prej ku jemi kodrës minatorve, ku kam jetu mbi 20 vite, që 23 vite është e banuar nga serbët. Unë jetoj në jug. Nuk theni dot shpinë tuaj? Jo. Është e vështirë të thuhet sa shqiptarë kanë mbetur në pjesën veriore të qytetit, sepse statistikat e sakta mungojnë. Këtu, në kodrën e minatorve, mendohet si janë diku rreth 30 familje shqiptare, të cilave në vazhdimsi po u bëhet jeta e pamundur që të largohen përfundimisht për të zëvendësuar nga serb. Situata në veri, mund të flasë si qysh nga lufta, ka qenë tepër e tensionuar. Mandaj banorët asaj pjese një kohë u shprëngulla në pjesën jugore, pa kushte elementare, pa pagesa qirash. Pastaj shumica nga ata janë detyruar dhe të shesin pronat, janë detyrimisht kanë qenë që të shesin pronat, për arsye se s'kishte ndonjë interesim qeveritar, ashtu që shkam dëgju nga banorët. Fatkecisht edhe këtu edhe tek shifrat është e dhimbshme që as shifra eksakte nuk ka, po ka mjaft. Ka shqiptar të cilët në përlagje, i vizituat ju pra në përlagje, të cilët akoma 23 vite mas luftës i kanë prona të djegura, nuk kanë mundësit në tek prona. Pos kësaj ka dhe në pjesë qytetit ku jenë të zërpuara edhe banesat. Gjëja më shqetësuese këtu në veri të Kosovës është kolonizimi që po ndodh tash në këtë kohë. Ne kemi dëgjuar dhe parë nga historia në të kaluarën se si janë bërë kolonizimet pas pushtime dhe aneksime, por të ndodh një kolonizim në shekullin 21 para syve të shtetit dhe para syve ndërkombëtarëve është të shqetësuese. Edhe pse në letër strukturat paralele edhe në bazë marrëveshjeve të ndryshme që janë arritur, mirë po, janë institucionet paralele, komunat paralele, institucionet të ndryshme të cilat edhe legalisht funksionojnë. Kjo bëhet pronë në formën e hapun, njerëzit mund vinë nga pjesë të ndryshme, jo vetëm të Kosovës e të Serbisë, por edhe njerëz që mund t'jenë dhe kriminal nga Bosnia dhe nga pjesë të Kroacisë dhe të vinë këtu të kërkojnë apartament ose shtëpi, ajo ju mundësohet nga struktura paralele falas, vetëm që të bëhet një pjesë me një popullsi më të ndjenur serbe dhe me qëllimin e vetëm defunksionalizimin dhe destabilizimin e shtetit Kosovës. Është e natyrshme të mendosh se këtu nuk sillen njerëz me pozita të sigurta, të arsimuar apo me një jetë të rregullt. Një shtres e tillë nuk do të pranonte të zhvendosej nga vendet ku jetojnë. Kolonizimi bëhet duke vendosur këtu persona me probleme, të dënuar, ekstremist apo të ndjekur nga organet e drejtësisë në Bosnjë, Kroaci e zonat të Kosovës me synim
destabilitetin. Mjafton të kujtosh këtu se në vitin 2004, pas mbytjes së dy fëmijëve shqiptar në fshatin Çabër, një larg qytetit, nisi një varg trazirash ndër etnike, që pushtuan të gjithë Kosovën. Të gjitha pallatet që ndodhen në rrëz të lagjes kodra minatorëve janë ndërtuar vitet e fundit. Shikoni se si ata po ngrihen, po lartësohen njëri pas tjetrit. Në fakt, pas tyre qëndron një partneritet i fortë mes biznesit, krimit organizuar dhe Beogradit zyrtar. Në dhjetorin e vitit 2021, zyra e Departamentit Amerikan të Thesarit ka futur në listën e zezë të sanksioneve, mes të tjerve, 13 serb që jetojnë në veri të Kosovës. Në këtë listë bën pjesë edhe Zvonko Veselinović, i cili sipas SBA është një nga drejtuesit më famkeq të një klani kriminal të lidhur fort me korrupsionin, trafiqet dhe pastrimin e parave. Po kështu në këtë listë gjendet edhe Milan Radojčić, nënkryetari i partisë Lista Serbe, i cili akuzohet edhe për vrasjen e politikanit serb në Kosovë, Oliver Ivanović. Veselinović dhe Radojčić janë identifikuar si drejtuesit kryesor të strukturës paralele dhe grupeve kriminale që funksionojnë në këto anë. Lidhjet e tyre me Beogradin zyrtar janë tashmë të dëshmuara, por pavarësisht kësaj, ata ende edhe sot mbeten të lirë, duke kryer lëvizje të vazhdueshme mes Kosovës dhe Serbisë. Edhe që thot popullin i fjalë, ujku dhe në mjegull. Edhe kjo është, do më thonë, teren shumë i përshtatëshëm për mi bo këto gjona. Mas ne i lëzimi kryptovaluteve ka qenë dheri vit, dheri këtë mujtë e fundit ka qenë këtu nivelin matë lartë që mund me egzistu në këtë Evropën. Përvec se nuk duke jasku në dëra shtetit, mund them lirisht, këtu duken hapur lulzimi i veprimtarive ilegalit të cilat pro veprimtarin e tyre e ushtrojnë hapun. Shohim se si gjithë ka funksionën në formën paralele, shkollat, universitetet pro me plan programin sërb, spitalit duket se funksionën dhe posta e sërbis, pro gjitha këtu struktura, madje edhe komuna paralele, e cila pra gjatë investigimeve që i kemi bërë brenda, ka pohuar që funksionën me gjitha ligjet e Serbis. Ky është stacioni e kurdhori ndërtuar në Mitrovic, që i ka fillesa diku në vitin 1874. Është pikërish kjo periuda, kur qyteti mori një tjetë zhvillim, dhe këtu u vendosën tregtarë nga zonat të ndryshme të trojeve shqiptare, përfshirë më pas edhe një komunitet të rëndësishëm me hebrejnjë. Një ndër faktorët që i dha Mitrovicës për kohën, një pozitë të veçantë, ishte pozicioni shumë i favorshëm gjeografik në rrugët tregtare, por jo vetëm. Një ndër arsyet kryesore për të cilën Serbia nuk të rriqet nga synimet e saj, planet, projektet për Mitrovicën, është padyshim Trepça, gjiganti mineral dhe metalurgjik, përbën një ndër pasuritë më të mëdha jo vetëm në rajon, por edhe shumë e shumë më gjerë. Ashtu si gjithçka tjetër, edhe Trepça është ndarë në dy pjesë. Mendohet se puna këtu ka nisur që në kohët e lashta, madjeve Trepça, që prej shekullit të 13, përmendet në dokumenta. Zhvillimin më të madh e mori kur këtu mbërritën britanikët në mes vitet 1924-25, ndërsa në 1930-ën nisi shfrytëzimi dhe prodhimi në kushte moderne. Si pas studime mineralgjike, deri tash në minjen Trepça e taku për mbi 70 lojët veçanta mineraleve. E kuptan? 70 lojët, kjo e bënd veçant minjen Trepça, ka shi minjen e tjera në botë, se për posë që ka shumë rezervat në mzingu, tarit argendit, ka dhe shumë lojët e mineralit bukurat, cilat janë të njofën në gjithë botën. Shumicën e muzeve në Evropë e magjer, gjindën këto kristale, do mëhon, sepse janë të njofën. Dhe
deri më sot nuk dihet saktësisht sa është vlera e pasurisë nëntokësore që ruhet në Trepçe. Por sipas një studimi të vitit 1992, ajo prologaritet rreth 85 miliard dollar. Ekspertët nuk e cilësojnë këtë shifër si të përmbyllur, sa kohë studimet e detajuara mungojnë. Ajo mund të jetë shumë herë më e madhe. Në çdo rast, mjafton për të kuptuar se pse serbët historinë e kolonizimit masiv të kësaj zone e ka nisur në të njëjtën kohë kur hodhi hapat e parë shfrytëzimi modern i minierës. Vitin 1974 është viti kur bëhet ligji reforma agrare dhe fillon, domethënë, ardhja e kolonëve serb prej Serbisë, prej viseve, prej Shumadisë, prej vendeve ndryshme të Serbisë, kryesisht popullatë e cila ishte ose nivelit ulët ekonomike pa zhvillume, ose kriminal të ndryshëm të dënuar me vdekje, e domethënë kategoritë më të ulta që i ka pas populli serb asaj kohe, dhe vendosen këtu në pjesë më të mira që i ka Mitrovica. Në Mitrovicë nuk mundesh me gjetë shtëpi serbe që ka vazhdimësi kulturore, ndërtim që ka vazhdimësi kulturore. Për shembull, ki një stil të ndërtimit të shtëpive serbe, edhe nuk ki stile tjera dhe vazhdimësi. Pas kratim, shtëpia buletimve edhe në fotografitë e vjetra të Mitrovicës ka qenë simboli. Simboli i qytetit Mitrovicës. Fakt ajo shtëpi është ndjen nga baba i saj Ademi, vitin 1889. Dhe historia di që regjimi komunist i konfiskoi gjitha pronat e familjes tonë. Kullën, majdanin, pronat, shtëpijat në Mitrovicë, më gjerë nëpër Kosovë ku kemi posedu pasuri. Serbët këtu që e mbanë urë nuk din asgjë për historinë e këtij vendi. Ty pyet serbët e Mitrovicës, asnjë informat nuk din me ta dhonë për këtë vend. Veç shkullës historike në Boletin, familja kishte edhe këtu shtëpinë e saj, e cila ju morë në vitin 1946 nga pushteti Jugoslav, dhe më pas në vitet 60, ajo u shkatrua, pa i dhënë asnjë kompensim financiar familjarve. Ata u detyruan të zhvendosen në jug të qytetit, dhe kështu ka ndodhur edhe me shumë familje të tjera shqiptare, shtëpitë dhe tokat e të cilve u zunë masivisht nga popullata serbe, që prej viteve 20 dhe po vazhdon edhe sot, 23 vjet pas shërimit të Kosovës. Mbi 12.000 shqiptarë ende nuk mundet të kthehen në veri të Mitrovicës. Investigimi i gjumë shqiptare ka nxjerr fare zbuluar atë rol që Beogradi zyrtar përpiqet të mohojë, projektin, lëvizjet, funksionimin e strukturave paralele dhe njerëzve pasaj. Madje edhe koordinimin fare të hapur me komunën zyrtare të Mitrovicës së Veriut. Gjërat janë në dritën e diellit dhe tashmë askush nuk mund ta deformojë të vërtetën. Interesat e forta politike, ato ekonomike, për shkak të Trepçes, Ujmanit, por edhe të gjitha trafiqeve ilegale, të drejtuara nga krimi i organizuar, njësojnë qartazi me njëra tjetrën në këto zona. Është fare e kuptueshme se strukturat paralele janë kudo dhe nuk është e vështirë të dallosh pushtetin e tyre. Kolonizimi po ndodh në mënyrë të frikshme dhe askush nuk mund të jap shifra të sakta e zyrtare për pasojat e tij. Përtej deklaratave politike dhe qëndrimeve të ndryshme, kjo është sot situata në Mitrovicë. Beogradi, përmes njerëzve të tij, përpiqet të mbajë ndezur frymën e konfliktit, madje ta thelloj edhe më tej atë në forma të ndryshme. Përtej urës, biznesi, politika, por edhe krimi organizuar ja bërë bashkë. Ky është kokteili i rrezikshëm që duhet të marrë fund. Për gjumë shqiptare nga Mitrovica, Marin Mema.